Kirion shumë, kjo kirion shumë. Praktikisht nuk është e mundur, si pasi. Shko, kjo nuk është e mundur, kjo është do të veç, adin me iknaq do njerës që thujnë, hojnë anë burge, ata që në konë që vrinë, po osëm, për besë, kjo nuk qëndërën. Një versim për sesion. Për sesionin, kështu, nuk ka qenë sesion i letë. Në është am duhet me thonë sekretari këniu sa është mundu maksimalisht me pas një harmoni në mes grupeve parlamentare, edhe dedikon këtë e ka arrit, sukses shumë, saj përket nismes, agendës legislative është dështim total. Ligje. Është dështimi ma i madhë dhe suksesi ma i madhë i këti sesionit. Unë menoj që kryetari këniu sa ka ndërtu një komunikim, një klim të mirë të bashkëpunimit në mes grupeve parlamentare, nuk ka qenë injanshëm, ka qenë kogja bashkëpunus, pjesa e mirë, nërsa pjesa e dështimit nuk ka kjo. Legislatur me dëpë se kjo në aspektin e ligjeve nuk ka. Ti shiqo, ligjën e pagave dy herët ashtyn. Se cili polic, se cili specialist, se cili zyrtar publik e pret këtë ligjë. Ligjën për pagën minimale, vesh në bo një problem në i pruni, dhe më u dasht veterant me orë, të dera, me u bo dhe më thonë lajmë, gjitha ndej, pa kur farë nevojë. Ligjët e shëndetsis, janë 5 ligje, kja mëni me paramenu ju që 5 ligje, këj kuvend i ka vendus në një datë, me 37 orë, duhet me ardhë ligje për shëndetsi, ligje për sigurime shëndetsore, ligje për qmimin e farmacis, edhe 2 ligje tjera që s'pon kujtohet tash. 5 ligje, pas taj. Cila është nisma më rëndësishme që ka kalun këtë sesion edhe roli AK-s në atë nisma? Shqy që tash, nisma ka, kanë qenë të lejlojsh,